Ja ka edhe Ledio një koment vogël edhe. Kam pyetje për flamurin, unë thjesht doja të një koment, një koment lidhje me këtë situatë. Mendoj që jo, vetëm një gjë të vogël. Mendoj që kemi koncepte të ndryshme në lidhje me funksionimin e medias. Mendime të ndryshme edhe në mënyrën si lexohet kushtetuta apo dhe mënyra si lexohet konventa ndërlumtare për lirinë e medias së shtypit. Flamur, kur të jap debatin ne mund ta diskutojmë. Po pra, ky është një debat i gjatë që mbase duhet të ta diskutojmë me gazetar një ditë tjetër në momentin që edhe çështja do të jetë pak më e qartë nga SPAKU edhe gjithë procedurat do kemi përfunduar brenda ligjit. Ke një koment për të bërë kam për të kaluar në pikën tjetër me rastin e Qynos. Edhe nga vetë informacioni që dha SPAKU pasi ndodhi ngjarja, pasi u bë e madhe mbas shumë orësh, ishte që po hetonte një çështje për dy vepra penale, 295A dhe 313B të kodit penal. Ajo që ka zotin Qyno si gazetar ishte 313B-ja që në rastin e zotit Qyno është kundërvajtje penale, pra është me gjob ose me burgim deri në 2 vjet. Dhe u morën gjitha do masa për të hetuar Qyno, ndërkohë që 295A-ja që heton prokuror ose oficer policisë gjyqësore për personat që ja kanë vënë dispozicion gazetarët Qyno informacionit dënohet me burgim nga 1 deri në 5 vjet. Dhe nuk kemi asnjë informacion nga prokuroria çka ka bërë njëherë brenda vetës për të hetuar se si. A ka një hetim për rjedhjen e këtij informacioni të përgjithshëm? Por veprimi u mor vetëm ndaj Qynos. Ishte Qynos që u mbajt për orë tëra duke u pyetur, Qynos u bë kontroll banese, kontroll automjeti, kontroll zyre, ju sekuestruan telefonat të fikur, çuditërisht se si janë gjetur, se çfarë pajisje është ka përdorur SPAKU për të gjetur telefonat e gazetarit Qyno të fikur diku në një ambient afër prokurorisë. Pra të gjithë këto elementë që tregojnë që serioziteti që po hetonin gazetarin duket që nuk është ngjashëm me seriozitetin e hetimeve që po bëjnë brenda tyre për të identifikuar se nga ka dalë kjo informacion. Për të njëjtën, le të themi, vepër apo shkelje ligjore.